Qendra e studimeve të sigurisë Marshall zhvilloi sot në Tiranë një konferencë ku u theksua se korrupsioni dëmton sigurinë në Shqipëri dhe rajon. Kryeministri Edi Rama tha se korrupsioni po luftohet duke modernizuar shërbimet, ndërsa ka filluar edhe një reformë në sistemin e drejtësisë. Ambasadori amerikan Alexander Arvizu tha se korrupsioni mund të luftohet më mirë me bashkëpunimin e gjithë faktorëve. Korrespondenti Lirana Golli njofton nga Tirana. Qeveria Shqiptare dhe Qendra Evropiane e Studimeve Marshall organizuan sot një konferencë të përbashkët ku u theksua se suksesi në luftën kundër korrupsionit është edhe elementi sigurisë kombëtare. Ministria e Mbrojtjes paraqiti masa dhe nismat ligjore në luftën kundër korrupsionit duke rritur transparencën me buxhetin e mbrojtjes, ndërsa ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Alexander Arvizu u shpreh se korrupsioni është kërcënimi më i madh i sigurisë së Shqipërisë. Corruption is specifically mentioned 14 times in the security strategy. Korrupsioni përmendet 14 herë në strategjinë e sigurisë. Korrupsioni në rajon është një shqetësim, madje kërcënim për gjithë aleatët dhe partnerët tanë në Ballkan, tha ambasadori Arvizu. The fight against corruption requires a passionate commitment. It also requires a methodical approach. Lufta ndaj korrupsionit, tha ai, kërkon përkushtim pasionant dhe qasje metodike, reforma dhe rishikim të ligjeve në bashkëpunim me të gjithë aktorëve. Është tejet jetike që të shmanget perceptimi se lufta ndaj korrupsionit është e politizuar, tha ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndonse gjatë kohëve të fundit janë ndërmarrë hapa kundër korrupsionit në Shqipëri, duhet thelluar hetimi financiar, tha ai. Miqtë e Shqipërisë gjithashtu kanë theksuar rëndësinë se si duhet adresuar kjo luftë ndaj korrupsionit, e cila do të shpejtojë integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Ndërsa kryeministri Edi Rama tha se korrupsioni në administratë mund të luftohet vetëm me modernizimin e saj. A i theksoj se në punësit nuk mund të marrin rishfete për një shërbim publik sepse kjo është puna e tyre. Korrupsioni largohet atëherë kur meritokracia sjell në punës të aftë dhe ata japin një shërbim standard, tha zoti Rama, duke renditur shumë raste nga arsimi dhe fushat e tjera, e në fund unë dalë të korrupsioni në sistemin e drejtësisë, i cili si pas ti është më i korruptuari në Evropë. Ne jemi zotuar për të bërë një reformë thellë drejtësi. E kemi filluar reformën drejtësi. Do ta çojmë përpara me vendosmëri dhe pa parë majtas djathtas, dhe aspa u ndalur për të mbushur mendjen kujt nuk e do reformën drejtësie apo kujt e do me ritmet e breshkës. Rastet e hetuara për korrupsion vitin e fundit janë rritur 21%, rastet e dërguara në gjykata për korrupsion janë mbi 70% më shumë, ndërsa 150% më shumë persona të dënuar për akte korruptive nga gjykata kanë shënuar statistikat e vitit fundit. Por zoti Rama tha se modernizimi i drejtësisë do të sjellë rezultate të qëndrueshme dhe afatgjata, ndërsa rezultatet e shpejta vijnë nga dënimi i gjyqtarëve të korruptuar. Afrimi në kohë i rezultateve lidhet drejt për drejt me ndëshkimin e gjithë atyre njerëzve të drejtësisë që çekiçin e gjykatës e përdorin për të shkelur lirinë e drejta njerëzve të pafuqishëm. Gjykatat e ne janë bërë mjeti për të amnistuar më të fortët dhe për të ndëshkuar më të doptit. Ndërkohë që e kundërta duhet të jetë e vërtetë. Me njerë pas kësaj konference, opozita shprehu skepticizmin për luftën ndaj korrupsionit. Partia Demokratike deklaroi se kryeministri Rama është nxitë si kryesori i korrupsionit, sepse ai nuk zbaton vendimet e gjykatave, sepse ka bërë të paktën 1400 tendera me prokurim të drejtë për drejtë dhe sepse ka punësuar 10 persona me precedent penal, ndërsa votat blihen me lekë. Polemikat për antikorrupsionin vazhdojnë gjatë në skenën politike, palët shkëmbejnë akuza, ndërsa ende nuk shihen dënime domethënëse të zyrtarëve të lartë për korrupsion. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.